Se negatim sau nici filaim. Nderuar bashkëqytetar, lejoni tani me një mirëseardhje për gjithë gazetarët e pranishëm në këtë bashkëbisedim. Dhe në veçantë po kështu edhe për kolegët e huaj, të shtypit huaj, nëse nuk gabon të Al Jazeera International apo jo, të cilët janë bashkangjitur kësaj konference për shtyp. Këtë bashkëbisedim e zhvillojmë në kushte të jashtëzakonshme, ndërkohë që Shqipëria po shkon drejt situatës së grushtit shtetit të organizuar nga mafia e drogës në bashkëpunim me Edi Ramën dhe kupolën e tij, tashmë të faktuar të ardhur në pushtet jo përmes votës qytetarëve, po përmes ndihmës pikërisht të narkomafias. Në këto kushte, kur tashmë nuk ka asnjë iluzion, asnjë pikë dyshimi se zgjedhjet parlamentare të vitit 2017 u diktuan nga krimi organizuar, nga aparat e pista të drogës, nga kërcënimi masiv dhe shantazhimi i votuesve dhe përkrasve të opozitës, nga shitblerja masive e votës, nga rrjetet kriminale të drogës, nga avdylajt në Shijak tek Shullazët në Tiranë, nga bajrat në Shkodër tek Abilajt dhe Xhafajt në Vlorë, nga sanxhaktarët dhe çelët në Elbasan, të bandat e çobenjve e të Rragamit në Korçë, pra ku anë mban Shqipërisë rrjetet kriminale të cilësuara si të tilla nga raporti i Departamentit Amerikan të shtetit mbi luftën kundër trafikut të drogës dhe pastrimit parave të pikta, këto rrjetet kriminale dy vite më parë përmes një skeme të mirë menduar, të mirë planifikuar dhe të ekzekutuar në terren me urdhër të Edi Ramës dhe kupolës socialiste asgjësuan procesin politik të zgjedhjeve të vitit 2017. Ne e denoncuam të që prej ditës së parë. Raporti i ministrave teknik i publikuar në fund të korrikut të vitit 2017 zbuloi qartësisht shkallën masive kriminale të shitblerjes votës dhe të kërcënimit votuesve nga rrjetet kriminale. Raporti OSB i Odirit e cilësoi shitblerjen e votës problemin prioritar numër një në Shqipëri. Ndërkohë, për më shumë se dy vite, prokuroria e kapur tërësisht nga Edi Rama, fjeti mbi dosjet 339 fraksion 1 2017 dhe 184 2016, me qëllim që të mbronte kriminalët e kapur në flagrancë në përgjime zyrtare të policisë, prokurorisë dhe shërbimit informativ shqiptar, duke bashkëpunuar me Damian Gjiknurin, me Vangjush Dakon, me Sajmir Tahirin, me Taulan Balën, me Pjerin Dreun, me Paulin Sterkajn, me një duzin zyrtarësh të lartë të Partisë Socialiste, përfshirë kreun aktual të Komisionit Ligjeve Ulsi Manjën dhe ish kreun e Komisionit Sigurisë Xhemal Qefalin. Kjo shkallë masive dhe sistematike e kërcënimit votuesve, e shitblerjes votës, e dhunimit procesit elektoral, ishte shkaku i vetëm për rezultatin paradoksal të 2017-ës dhe për mazhurancën fiktive, në fakt kriminale, të Edi Ramës, nga e cila buron dhe qeveria e tij ilegjitime. Kemi shpjeguar me 10 herë se bashkëpunimi i Edi Ramës me rrjetet kriminale shqiptare nuk nisi në pranverën e vitit 2017. Të gjithë mbajmë mend se si në vitin 2015 Edi Rama kandidoi për kryetar bashkish kriminal të dënuar për trafik droge, njerëz
të kërkuar nga Interpoli dhe Europoli, njerëz me 2, 3, 4, 5, 6, deri 7 emra, nga Elvis Roshi të Artur Bushi, nga Tërmet Peqi e Klemendoni të Artur Bardhi, e kështu me radhë anë mbanë vendit. Por dhe kjo nuk është fillesa e bashkëpunimit të Diramës me krimin organizuar. Kthehemi 2 vite më parë, se 2015-a, ku në parlamentin e vitit 2013, plot 19 deputet të grupit parlamentar të Partisë Socialiste erdhen me rekordet të të mërshme kriminale nga galerat, burgjet, apo si persona në kërkim të drejtësisë europiane për veprat më të të mërshme të krimit organizuar, nga trafiku i drogës, të trafiku i vajzave dhe grave shqiptare, të trafiku i armëve dhe vrasje në lidhje me aktivitetin e krimit organizuar. 2013 është gjeneza e bashkëpunimit e Diramës kryeministër me krimin organizuar. Por dhe kjo në vetvete fshe një të vërtet që shumë kush mund ta ketë plurosur në nënharresën e pa evitueshme të diktuar nga intensiteti ngjarjeve politike në këtë vend, dhe shumë kush në moshë të re mund edhe mos ta ketë dëgjuar. Edi Rama e nisi bashkëpunimin e tij me bandat e krimit organizuar si kryetar i Bashkisë Tiranës. Të gjithë bandat e krimit organizuar në Tiranë gjetën tek Edi Rama kryebashkiak mundësinë për të pastruar parat e pistat të aktivitetit të tyre kriminal. Gjatë kohës që Edi Rama qeverisi Bashkinë e Tiranës gjatë tyre 11 viteve, Tiranës nuk ju dha kurrë një plan i përgjithshëm urban me të vetmin qëllim që Edi Rama të ishte vetë ligji dhe maliqi, të ishte vetë ali e vetë kadi, dhe të vendoste se ku do të ndërtoj, si do të ndërtoj e sa do të ndërtoj. Të famshme, famkeqe, janë rastet e vrasjeve me armë, madje dhe me anti-tank, në mes të Tiranës, midis bandave kriminale, në këtë pazar të ethshëm për të pastruar parat e drogës e të krimit, në këtë pazar të ethshëm për të shndruar ato në pallate shumë katëshe. Këto 11 vite shërbyen që Edi Rama akumulonte muskulin financiar dhe aleancën kriminale me anë të cilës erdhi në kryet Partisë Socialiste dhe nisi kriminalizimin total të kundështarit ton historik politik, duke shndruar atë nga një kundështar ideologjik i spektrit të majt, pasardhëse e Partisë Punës Shqipërisë me synime dhe prirje social-demokrate, në një kupol të krimit organizuar, ku zëri socialistët vërtet dhe të thjesht, dhe gjojë gjithmonë më pak në ulërimat e banditve dhe kriminelve të dalë nga burgjet e Europës, me cilët Edi Rama ndante gjithë kohën e ti, gjithë vëmendin e ti, gjithë pushtetin e ti, në funksion të kapjes më shumë pushteti dhe pasurie në bashkunim me këto grupe kriminale. Kjo pra është historia e një njeriu, i cili e lidhi fatin e tij politik që ditën e parë në pushtet, si kryebashkiak i Tiranës, me krimin organizuar dhe me kriminelët, me bandat e trafikut drogës dhe me vrasit. Me ta, u mësua të diktonte procese elektorale, me ta erdhin pushtet, me ta dhe për ta e mban pushtetin. Se ku ndodhet sot ky bashkëpunim, mjafton të shohim vendimin e fundit të një prej vendeve themeluese të Bashkimit Evropian, Mbretërisë Holandës, e cila, duke hedhur poshtë propagandën e shpëlar tashmë të qeverisë ilegjitime të Edi Ramës, ka cituar qartësisht në vendimin e parlamentit arsyet pse refuzon hapjen e negociatave me Shqipërinë. Është mungesa e luftës kundër krimit organizuar, mungesa e luftës kundër korrupsionit. Njësoj si mbretëria e vendeve të ulta, po kështu dhe autoritetet ligjzbatuese dhe figurat më të larta politike në Gjermani, në Francë, në Belgjikë, në Danimarkë, në Britaninë e Madhe, në Itali dhe Greqinë fqinje,
në Zvicër, vend jo antar i Bashkimit Evropian, dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë ka një radiografi të plotë se çka ngjar në Shqipëri gjatë 6 viteve të sundimit të Edi Ramës. Pas hartjes në pushtet me bandat kriminale, pas futjes në parlament të plot 19 deputetve me siglën e Partisë Socialiste, po pas një ditë stazh në Partinë Socialiste, në të kundërt me 10 vite stazh në burgjet e Italisë, Holandës, Belgjikës, Britanisë Madhe, Zvicrës dhe vendeve tjera Bashkimit Evropian për drogë, për trafik, qenjesh njerëzore, për trafikun e vajzave dhe grave shqiptare, për vrasje, për trafik armësh. Pra, me ardhin e tyre në pushtet, pushteti Edi Ramës u bënjish me pushtetin e kriminelve. Ishin këta kriminel të veshur tashmë me imunitetin parlamentar, që ndalonin operacionet policore dhe strehonit kriminelet në kërkim, si që ishte rasti i operacionit përbashkët shqiptaro-italiano-malazes, ku kriminelli Plana gjeti strehim makinën e një prej deputetëve të Edi Ramës, dhe ku policët kurajoz morën urdhrin direkt nga kupola e korruptuar e policisë shtetit atëherë në ndritimin e Sajmir Tahirit për të mos arrestuar kriminelin ndërkohë që operacioni vazhdonte. Ky u bë standardi dhe etaloni i sjelljes së policisë me kriminelet. Ndërkohë që dhjetra, qindra qytetarë shqiptarë u arrestuan dhe u dërgjën burgjeve për pamundësinë e pagesës së faturës energjisë elektrike, apo për të tjera shkelje minore të supozuarat ligjit, ndërkohë që shumë për tyre humbën jetën në kushtet shnjërzore, shtazarake, u shtynë drejt vetvrasjes. Kriminelet MNZ të Shqipërisë dhe Europës bridhnin të lirë në makinat e tyre luksoze, bridhnin dhe bredhin të lirë në bulevardin Dëshmorët të Kombit, nga restorantet ku paguajnë faktura mijëra euro drejt zyres e Edi Ramës, dhe në këtë proces as nuk ndalohen, as nuk kontrolohen, as nuk shoqërohen, as nuk arrestohen, as nuk çohen para gjyqtarëve dhe as nuk dënohen. Por nderohen, mbrohen, letrat e Interpolit zhduken në mënyrë misterioze, sepse këta për Edi Ramën nuk janë kriminelët, por janë ortakët e pushtetit të tij të paligjshëm. Këta njerëz, një kohë fare të shkurtër, diktuan emërimet në policinë e shtetit, diktuan emërimet në dogana, në tatime, në gjitha institucionet qendrore dhe vendore të vendit. Asnjë tender publik, asnjë leje ndërtimi, asnjë licencë apo leje për shfrytëzim ekskluziv të pasurive të shqiptarëve, nga bregdeti tek minerat, nga nafta tek fushat bujqësore, nuk jepej pakaluar në duart e Edi Ramës, ministrave të tij të korruptuar dhe pa uvulosur më parë nga vula e përgjakur e përfaqësuesve të krimit të organizuar shqiptar në parlament. Kështu u dhanë lagunat kriminelve në veri dhe në jug, u dhanë minerat, u dhanë koncesionet në bashkëpunim me një grusht oligarkësh grabiqar, të cilat janë pjesë përbërëse e mekanizmit që pastron parat e pistat këtyre kriminelve, parat e drogës, parat e prostitucionit, parat e krimit organizuar shqiptar, që është sot bashkë me Edi Ramën pengesa kryesore dhe vetme për hapjen e negociatave të Shqipërisë për antarësimin Bashkimin Evropian. Nuk u mjaftuan me kaq. Në vitin 2016, me një plan të dirigjuar drejt për drejt nga kupola socialiste, me ideator dhe frymëzues Edi Ramën dhe krye ekzekutor Sajmir Tahirin, Shqipëria u kthye në Kanabistan. Të gjithë e din, e gjithë bota e di, se viti 2016 shënoi vitin ku Shqipëria u bë prodhuesi dhe eksportuesi numër 1 i kanabisit në Europë. Ne qëndruam fort, e denoncuam, morëm kosto politike, u përballëm me ata që thonin ç'të keqe ka të bëjmë pak lek shqiptarët. E vërteta e hidhur është që shqiptarët u skllavruan
që mira fermeru detyruan të punojnë si sklever në tokat e tyre ose u përzun nga tokat dhe kulotat e tyre, që mira të rinj u rekrutuan dhe u bën ushtar të mafjes për të mbrojtur lëndinat e kanabisit, që qindra të tjerë ju dha detyra transportimit tyre dhe mira të tjerë të shpëndarjes tyre në Europë dhe këthimit parave për t'i pastruar në Shqiprinë e Diramës, ku kriminelet e kapur apo të gjërmuar nga zyrtarët ligjzbatues nga policitë e vendeve europiane, vinin Shqipëri dhe jo vetëm nuk procedoheshin penalisht, po bëheshin biznesmen, bëheshin parlamentar, bëheshin kryetar bashkish. Nga kanabisi kaluam tek heroina, nga heroina kaluam tek kokaina, nga kokaina tek pastrimi i parave të pista. Shqipëria sot nuk prodhon asgjë, nuk eksporton asgjë me vlerë. Kriza ekonomike që kanë mbërthyer vendin shkatron edhe ato pak bizneset ndeshme që kanë mbetur dhe i vënë ato me shpatulla pas muri. Cili nga bizneset mund të konkurrojë me një kontener bananesh që sjell 600 milion euro kokainë, tre fishin e shpenzimeve vjetore të policisë shtetit. Qindra milion euro në duart e krimit organizuar i dhan Edi Ramës dhe krimit organizuar pushtetin për të ndikuar tërësisht ekonominë e vendit dhe politikën e vendit. Në këtë mënyrë, në këtë vend të vogël për të bekuar nga Zoti, u azgjësua liria çdo individi për të punuar e për të jetuar me djersën e ballit, sepse asgjë nuk bëhet më në këtë vend pa patur lejen dhe bekimin e krimit, pa patur lejen dhe bekimin e njeriut që e solli krimin pushtet Edi Ramës. Në shkeljet kushtetutës, në shkeljet ligjeve, në shkeljet të çdo norme juridike, çdo kush që kërkon të përparoj e të bëj progres në jetën e ti apo të saj përmes punës ndeshme, jetës ndeshme, në çdo fushë tjetës, nga fermeri tek supermarketi i vogël, nga profesionisti tek financieri, tek juristi, tek inxhinieri, tek mjeku, gjen dhjetra, qindra, mira pengesa, sepse të vetmit që çajnë në këtë Shqipëri të Edi Ramës, janë një grusht kriminelësh, një grusht oligarkësh grabitqarë që pastrojnë parat e këtyre kriminelve dhe përmes tyre kanë kapur të gjitha mediat kryesore në vend, dhe Edi Rama me një grusht ministrash të korruptuar. Tre vite pas kalimit e reformës në drejtësi, Sajmir Tahiri i kapur duke bërë drogën me kushrinë të tij, i ekspozuar si koka e planit famkeq 2016 është akoma e lirë. Procesi ndaj Emiliona Shullazit është bërë si udhëtimi i Odises. Drita ndajtit i është ulur dënimi, njësoj si një grushti tjetër kriminelësh të rrezikshëm të dënuar për jetë për vrasje dhe veprat më të rënda të krimit organizuar. Vetëm 8 ditë më parë, gazeta më e madhe, me tirazhin më të madh në Europë, e përditshme ja Bild, botoi 5 përgjime zyrtare të prokurorisë shqiptare. 5 përgjime të cilat në pohimin e vetë prokurorisë shqiptare dhe në verifikimin e shërbimeve të specializuara gjermane janë autentike, zyrtare dhe pjesë e dosjes hetimore 339 fraksion 1. Çdo kush u trondit, edhe pse të gjithë e dim se si u bën zgjedhja në vitin 2017, kur dëgjoj krye kriminalin e Shijakut Astrid Gjylajn, të kur dhëronte drejtusit e administratës në qytetin e Durrësit, të drejtorive qendrore dhe lokale, të mblidhnin punonjësit, t'i krefnin veç listat për mbështetësit e opozitës, sepse do vinte ai t'i tundë. Çdo kush dëgjoi bisedat e tij për blerjen e votës me funksionarët më të lartë Partisë Socialiste, për vendosjen e Ilir Ndraxhit në listën e Partisë Socialiste si përfaqësues i bandës Avdylave dhe pamundësinë e vendosjes së Elton Arpanës si deputet, por që ai lart i kishte premtuar se do të merrte diçka tjetër dhe sot Elton Arbana është kandidati i Astrid Ramës dhe Edi Avdylajt për kryetar të bashkisë së Shijakut.
Të gjithë dëgjuam se si ky kriminal i kërkuar ndërkombëtarisht për trafik heroine dinte me minuta agendën zyrtare, publike dhe vendodhjen fizike, jo vetëm të vartësit të ti numër një në Durrës, Vangjush Dakus, bankës personale të Diramës, kraut djath të Diramës, të pandashmit në udhëtimet me qartët të Diramës, por dhe vetë të Diramës. E me gjitha të, Prokuroria Shqiptare e këthyre në një shtojtës të Edi Ramës dhe të krimit organizuar, jo vetëm që nuk ndërmori asë një veprim, por kërcënoj median e huaj dhe median kombëtare dhe urdhëroi për 24 orë ndalimin e botimit të përgjimeve zyrtare, derisa kuptoi që ky ishte një akt i paparë, i padëgjuar ndonjëherë në planet me përjashtim të Koreas Veriut. Kjo është gjendja ku kemi ardhur sot. 10 kryeministra gjatë 3 muajve të fundit kanë dhënë dorëheqjen në Europë dhe në Ballkan. Disa prej tyre, për çështje që nuk kanë bën as pak me ta dhe përgjegjësitë e tyre politike. Nikola Gruevski u largua nga drejtimi i qeverisë për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të lira të ndershme për një të njëmitën e kësaj që kemi parë e dëgjuar deri tani, dhe nëse i përmbahemi asaj që ka premtuar Gazeta Bild, nuk kemi dëgjuar asgjë akoma. I vetmi që qëndron me thonjë pas karrikës është Edi Rama. Ndonë se vendi prej 4 muajsh zien nga një krizë e pa precedent politike, ekonomike dhe sociale. Ndonë se është ai, dhe vetëm ai, përgjegjësi për këtë situatë. Është ai që i solli kriminalët në parlament, është ai që e ktheu Shqipërinë në hambar droge, është ai që shkeli kushtetutën dhe ligjin për të kapur të gjitha pushtetet, duke përfshirë prokurorinë dhe gjykatat e vendit. Është ai që shkatroi gjykatën kushtetuese dhe gjykatën supreme për t'i pasur duart e zgjidhura. Është ai që urdhëroi lirimin e kriminalëve më të rrezikshëm dhe uljen e dënimit tyre. Është ai që i fali çdo pasuri publike oligarkëve të babzitur për të pastruar bashkë me kriminalët parat e pista drogës dhe parat e pista të korrupsionit qeveritar. Është ai që u kap me aferën tek Unaza, 40 milion për 2 kilometra, 30 milion për cilave do të zhdukeshë një kompani fantazëm me letrat falsifikuara të qeverisë amerikane, pa asnjë përgjegjës deri më sot. Por me të paktën 3 nëna me këmbë të thyra nga brutaliteti policore dhe 10 tjera të shoqëruara në polici gjatë muajve të protestës së banorëve të Unazës së Re. Është ai i cili trimëruar nga ndofarsoi njerëzish në ndikimin e tij, cilët nuk e shohin korrupsionin, nuk e shohin krimin, nuk e shohin drogën, po flasin kodra pas bregut, teksa trashen e majmen me verën dhe ushqimet e mira shqiptare në lokale luksoze, jo vetëm që nuk çoi njerëj para drejtësisë për Unazën, po kaloi në aferën e Milot Badrenit, 260 milion euro për 17 kilometra në fush, 15 milion euro kilometri. Ndërtusi, një ish deputet i Partisë Socialiste. Daja e një ndërtusi tjetër, që ka marrë po kështu 250 milion koncesioni rrugës Arbërit, ku sa po shemb tuneli. Daja e një 500 milion euro, sepse pas tyre që ndronë Edi Rama, pas tyre që ndronë bandat që pastrojnë parat e pista të krimit. Ndërkohë gjendja në vend, ka arritur në kushtet më të rënda ekonomike dhe sociale. E kam thënë dhe më parë dhe dua ta përsëris se është i vetmi vend në Europë në cilin sot 300 mijë qytetarë ushqehen vetëm një herë në ditë, sepse nuk kanë mundësi të ushqehen më shumë, 1 në 10 banorë. 50 mijë prej tyre janë fëmijë. 60 mijë fëmijë të tjerë nën moshën 14 vjeç punojnë ilegalisht në punët më të rënda për të nxjerrë bukën e gojës.
500.000 shqiptar janë larguar nga vendi, 130.000 të rinj janë larguar nga bankët e shkollës, ndërkohë 1 miliard euro janë shpenzuar nga Edi Rama për zyra, për orendi, për karburant për qeverin, për bileta udhëtimesh dhe për luks për administratën e organizatës kriminale të Rilindjes. Shëndetësia Falas ka përfunduar në shëndetësinë si frëngu pulën, ku 385 milion euro shkojnë për 4 njerës, 4 koncesione korruptive, ndërko që në pediatri nuk gjendet as paracetamol i lëngë, ndërsa urgjencat dhe trajtimi spitalor është kthyer në standardet afrikane të viteve 80. 2.2 miliard euro janë paratë shqiptarve që Edi Rama ju ka ndarë 10 oligarkëve të babzitur, me kosto 5-10 deri 15 herë të punimeve si pas manualeve zyrtare të shtetit shqiptar, dhe qartësisht në pastrim të parave të pista të krimit. 140 milion euro është fatura e vendimeve të gjykatave për dëgjimet pa drejta nga administrata, faturë tila vazhdon e rritet nga dita në ditë. Ky është kolapsi në cilin ka arritur një shoqëri që ka toleruar dhe ka mbyllur sytë para krimit për te përgjatë. Por jo më, ka 4 muaj, populli është vetëdijsuar, është quar dhe është bashkuar në një lëvizje popullore, kombëtare dhe europiane që ka një dhe vetëm një qëllim, të kthejë në Shqipëri standardet dhe normat europiane të bashkëtesës demokratike, si garancia vetme që secili të garantoj dignitetin, lirin dhe mundësin për tjetuar normalisht në këtë vend. Në valën e këtyre zhvillimeve, ku kërkesa e parë dhe kryesore është largimi i përgjegjësit për këtë gjendje, krijimi i qeverisë tranzitore dhe rikthimi i legjitimitetit politik përmes një parlamenti të zgjedhur nga populli dhe jo nga kriminalët, Edi Rama ka vënë në skenë teatrin e shkarkimit presidentit dhe zgjedhjeve të 30 qershorit. E gjithë logoreja e sotme e parlamentit i legjitim, e njerëzve të emëruar nga krimi apo të blerë nga krimi, pavarësisht se në cilën anë të korridorit ndarës ulen, e gjithë logoreja ka vetëm një qëllim: të shfokusoj vëmendjen tuaj, të dashur bashkëqytetar. Të shfokusoj vëmendjen e opinionit publik nga fakti që e gjithë Europa dhe bota civilizuar perëndimore e di se ne kemi në kryet vendit një bandit të kapur me presh në duar, një njeri që nuk përfaqëson legitimitet, por ilegitimitet. Një njeri që ka ardhur në pushtet me ndihmën e krimit organizuar, një njeri të zhytur në krim e të kapur. Mos keni asnjë iluzion. Farsa e sotme që u nis për shkarkimin e presidentit përfundoi në rezolut dhe tani po vazhdon të konsumoj orët e pasdites për të shndruar në një qortim dhe një pendim të Edi Ramës, nuk është asgjë tjetër vetëm pjesë e këtij teatri, për cilën Edi Rama ka nevojë jetike, ka nevojë jetike ta largojë vëmendjen nga kriza e thellë ku ju ka zhytur ju dhe familjet tuaja, si përmarrjen, fermerët, shëndetësinë, arsimin, studentët, pedagogën, elitën intelektuale, artistët, pensionistët dhe voglushët shqiptarë. Ka nevojë ta largojë vëmendjen nga fakti që është kapur duke vjedhur zgjedhjet, që është kapur duke ju vjedhur ju buxhetin tuaj, paratë tuaja, pasuritë tuaja publike, për t'ia dhënë atë një grusht i njerëzish me të cilët ka ardhur në pushtet. I gjithë ky është një teatr që ka për qëllim ta zhvendosë aksin e përballjes midis një shumicë dërmuese shqiptarësh pa dallime politike dhe një grusht i minç të kapur në çarkun e të vërtetës, që duan me çdo kusht të ruajnë pushtetin e paligjshëm
dhe pasurit marramendse që kanë fituar mbi djersën tuaj, mbi gjakun tuaj, mbi gjepat tuaj, mbi tavolinat e zbrazura ku ulen natë për natë fëmijët tuaj, prindrit tuaj. Gjatë 48 orëve të fundit, shumë miq kanë kërkuar, miq të Shqipërisë, kanë kërkuar të mbizotroj arsyeja dhe interesi shqiptarve, interesi publik, dhe Edi Rama t'i hap rrugë një procesi politik i cili kërkon asgjë më shumë, por asgjë më pak se një standard normal europian, zgjedhje të lira dhe të ndershme, një parlament legjitim nga populli, të popullit dhe për popullin, jo nga kriminalët, të kriminalëve dhe për kriminalët. Sfidimi i hapur që Edi Rama bën, përpjekja për të vendosur 30 qershorin në qendër të debatit politik, kur tashmë 30 qershori zyrtarisht nuk përbën më nga pikpamja kushtetuese një datë zgjedhjesh, por përbën nga pikpamja politike dhe njerëzore një datë krimi kushtetues, grushti shteti dhe krimi mbi çdo shqiptar. Ky sfidim bëhet me një dhe një qëllim, që Edi Rama të ketë mundësinë të negociojë për kokën e tij, për pasurinë e tij, për pushtetin e tij, të një grushti kriminalësh dhe një grushti oligarkësh që e mbajnë mesarume kufomën e tij politike dhe organizatën e shpartalluar kriminale të rilindjes në panik nga zbulimet e deritanishme dhe ato të pritshme të aktivitetit tyre kriminal dhe korruptiv. Por ora nuk pret. Koha është e pamëshirë. Ne do të humbim javën e ardhshme për herë të katërt shansin për të hapur negociatat me Europën. Pseja është e shkruetur e zezë mbi të bardhë në vendimin e një prej vendeve që e ka zakon të flasë hapur dhe shkoqur mbretërisë së vendeve të ulta. Nuk luftohet korrupsioni, nuk luftohet krimi. Edi Rama është më se i kënaqur me këtë situatë. Ai e ka tmerr dhe frik hapjen e negociatave. Ai e ka tmerr dhe frik hapjen e kapitujve 23 dhe 24, të cilët do të shtrojnë pikpyetjen që është në mendjen dhe gojen e çdo shqiptari, pavarësisht për shkollimit apo informacionit që ka. Qa u bë me Sajmir Tahiri? Qa u bë me Fatmir Gjafin? Qa u bë me dosjen e Xhibrakës? Qa po bëhet me dosjen 339? Kush i mbron Damian Gjiknurin, Arben Ahmetan, Taulan Balën, me shok të kapur në flagrancë në bashkëpunim me krimin organizuar, duke pastruar parat me Toyota Yaris, duke devijuar lumenj për ndërtime për pastrim parash, duke grabitur milionet e shqiptarve që në kam pukë të hanë për ndërtuar incinerator, që ndosin ajrin dhe punen me 30% kapaciteteve, për të shkatruar shëndetësin shqiptare. Qëfar po ndodhë? Pse nuk po dënohen? Pse nuk po pyetën? Pse nuk shkojnë para drejtësisë? Edi Rama e ka jetike mos hapjen e negociatave. Qëllimi i tij është ta devijoj gjithë debatin politik në diçka pa pikë vlere, datën 30 qershor, e cila ka të njëjtën vlerë sikur sot unë të shpallja datën 7 korrik si datën e zgjedhjeve parlamentare në Shqipëri. Dhe ju ftoj në këto momente shumë të vështira për vendin. Ta shohim të vërtetën kështu siç është. Ta përbuzim teatrin e propagandës dhe mos sillemi si ato foshnjët e vogla të cilave ju tërhiqet vëmendja me një raketake si kjo që po zhvillohet pak metra prej këtej, pikrisht për të tërhequr vëmendjen tuaj. Së dyti, të mbani fort dhe lart kurajon me cilën jemi përballur me të keqen këto 4 muaj. Rruga që vendi ka përshkruar në këto 4 muaj është e mahnitshme. Kemi qarë errësirën e censurës qeveritare, kemi shpartaluar propagandën për 10 milion euro që Edi Rama paguan në Europë dhe në Washington për këtë propagandë. I kemi treguar botës se këtu ka një narkoshtet
i cili ka kapur të gjitha pushtetet, ka një kryeministër të bërë njësh me krimin, dhe se ka një popull që nuk e pranon këtë, ka një popull europian që kërkon dhe lufton për standardet, normat dhe vlerat europiane. Ju kërkoj pra të vazhdojmë të jemi bashk, të jemi gati, të jemi në këmbë, të fort, kurajos dhe të vendosur, të bashkuar dhe me pjesëmarrjen më masive për të mbrojtur fatin tuaj, fatin e voglushëve tuaj, fatin e Shqipërisë. Orët dhe ditët e ardhshme do të përcaktojnë se si Shqipëria do të jetë në 10 apo 15 vitet ardhshme. A do të jetë ajo Shqipëria e pakicës, se kriminelve, oligarkëve dhe pushtetarëve të korruptuar me nënkryer Edi Ramën, që është zot në dhomën tuaj të gjumit, në kuzhinën tuaj dhe tavolinën tuaj të bukës, në shkollat e fëmijëve tuaj, në spitalet e të afërmve tuaj, në rrugët, sheshet, pasuritë publike të shqiptarëve? A do të jetë Shqipëria në duart e kësaj pakice absolute që e duan Shqipërinë kështu për veten e tyre, të drobitur, të shkurajuar, të vjedhur, të dhunuar, të nënçmuar, të gënyer, të braktisur, të errësuar? Apo do të jetë Shqipëria e gjithë shqiptarëve, ku të gjithë kanë mundësitë të gëzojnë pasuritë publike të vendit tonë të mrekullueshëm, ku të gjithë kanë mundësinë për trajtim jo me dy, po me një standarde para ligjit dhe para gjykatave, ku çdo kush të ketë mundësinë të jetojë me punë të ndershme dhe me dinjitet dhe të shkojë puna mbar pavarësisht nga kushdo që qeveris. Dhe vetëm mënyrë për ta garantuar këtë është që kushdo që qeveris, përsa kohë që qeveris, qeveris vetëm për shkak të votës tuaj dhe shkarkohet me votën tuaj sa herë që ju kështu e gjykoni. Kështu funksionojnë vendet e Europës, drejt cilave janë drejtuar miliona shqiptarë këto 30 vite. Këto janë themelet e bashkëtesës demokratike që bëjnë të mundur që një vend i pasur si Shqipëria, por i vjedhur si Shqipëria, të mos vidhet më, por të prodhojë të mira, mirëqenje, punësim për çdo shqiptar. Kjo nuk do të jetë lehtë. Kjo rrugë nuk do të jetë e shkurtër, por duhet ta fillojmë një orë e më parë. Ta fillojmë duke ndërtuar themelet e bashkëtesës demokratike, pavarësisht përbindjeve tona politike. Të majtët djathtë, shteti vogël apo shteti madh, taksat ulta dhe liri ekonomike apo taksat larta dhe rishpërndarje shtetërore, të jenë qytetarët ata që të vendosin se cila politika publike do të ndjeki qeveria e zgjedhur nga ta, se ku do të shkojnë paratë tuaja, se sa do të taksoni do të mbeten në xhepat tuaj dhe ku do të shkojnë ato që taksohen. Kjo mund vi vetëm kur kemi një kryeministër dhe një qeveri që nuk e ka lidhur fatin me kriminalet, por që e ka lidhur fatin me ju. Kush e lidh fatin me kriminalet? Qeveris me kriminalet, vjedh me kriminalet, ndan pushtet me kriminalet. Ndaj është themelore ta vazhdojmë këtë betejë pa u ndalur. Rruga vetëm për zgjidhjen e kësaj krize është vota e lirë, zgjedhjet e lira, një sistem i ri politik me ndarjen dhe balancim të vërtet pushtetësh, me një parlament realisht përfaqësues të vullnetit të popullit dhe jo përfaqësues të vullnetit të kryetarëve të partive, apo aq më pak të krimit të organizuar e të oligarkisë. Një parlament i cili nuk kalon ligje brenda natës, vetëm për të vjedhur si tek teatri kombëtar, apo te koncesionet e shëndetësisë, apo te inceneratorët, apo te rikthimi oligarve grabiciari dividendit brenda natës në mënyrë kushtetuese, antikushtetuese, por me një sistem të hapur, transparent, ndaj publikut të ligjbërjes, për cilin arsye kanë propozuar parlamentin me dy dhoma, ku asnjë ligj nuk kalon dot pa kaluar në të dyja dhomat. Me një president me kompetencat plota kushtetuese, i gatshëm dhe i aftët të ndalë përpjekjen e çdo grupi njerëzish që mendon se mund dalë mbi kushtetutën, kap gjitha pushtetet e t'ja nështroj Shqipërinë krimit. Me një drejtësi, si që kemi votuar në korrikun e vitit 2016, që nuk i mbron, por i ndëshkon pushtetarët e korruptuar dhe kriminelet të kapur së bashku duke vjedhur votat dhe duke vjedhur Shqipërinë. Me gjitha instrumentet ku zëri juaj
të jetë forca absolute e vendimarrjes, duke përfshirë referendumet vendore dhe referendumet kombëtare. Unë pres me padurim ditën kur këto dhe shumë ide të tjera që kam dëgjuar nga ju dhe përfaqësues tuaj, se kanë fjalën përfaqësues politik, po përfaqësues të elitës mendjes së shpirtit shqiptar, ti diskutojmë. Kemi kohën dhe mundësinë të diskutojmë dhe t'i kthejmë në vendime me mbështetje të madhe popullore. Po më parë na pret çuarja deri në fund e betejës, në kushtet kur Edi Rama dhe banda në pushtet e kriminelve dhe oligarkve dhe politikanve të kapur në flagrancë me ta, po shkon drejt konsumimit të qartë të grushtit shtetit, është detyra e çdo shqiptari të bëjmë së bashku atë që bën çdo popull i civilizuar kur kërcënohet me grusht shteti. Të rezistojmë, të qëndrojmë, të luftojmë dhe të fitojmë. Për Shqipërinë, për demokracinë dhe për të ardhmen e fëmijëve tuaj. Ju faleminderit. Para se të nisim pyetjet, doja ta nisim me kolegun e huaj, me që kemi mik, dhe pastaj të vazhdojmë me shtypin. I'm sorry if you've already answered this question. We've been watching the statements from Prime Minister Rama, from your rallies and speeches, and of course President Mehta's recent position. But nothing seems to have changed ultimately. Positions have been stated, but Prime Minister Rama insists that still happen on June 30th. I want to ask, other than boycott those elections, what do you think that you can do that doesn't polarize and endanger public security, which is what the president is worried about, and what do you think will happen on that day, on June 30th? Thank you. Thank you for your question. A lot has changed in the past week, and certainly a lot has changed, dear sir, since last time we saw each other and you interviewed me. What has most significantly changed is that June 30 is not anymore a constitutional date of elections. As of Monday, the decree of the president has been published and has taken effect. In the current situation, where Albania, as no country in the history of parliamentary republics, is left without a constitutional court, there isn't a single authority above the authority of the president to decide on a matter that the president exclusively has been bestowed with. We have, in the words of our international friends, a new political situation in the country since the decree of the president to cancel June 30. This new political situation was perceived by some as a chance to bring the government, the illegitimate government of Edi Rama, to the understanding that now it is time to resolve this confrontation between a handful of corrupt politicians, organized crime bosses and government cronies and the rest of the Albanian people to an end through a political solution. Here, too, there is a new change. Something has changed. Not for us, but for those who have had illusions as far as Mr. Rama's motives are concerned. Mr. Rama has, as you said that he will press with a process that is by now not only discredited as illegal and criminal, but also as anti-constitutional. This means that Albania is going towards the condition of a coup d'etat. I have, during this press conference, called upon my citizens to ready ourselves to do whatever European people are forced to do when they are faced with the prospect of an effective coup d'etat.
I have full confidence that the power of unity will prevail over the power games that Mr. Rama and a handful of criminals are playing at the expense of the constitutional order, democracy, and peaceful democratic coexistence. You have a follow-up question, sir? Does this mean that you will mobilize people to actively resist the implementation of elections on June 30th? It is of fundamental importance for you and your viewers to understand that there are no elections on June 30th, neither legally nor constitutionally. Whatever process is planned by people who should have been behind bars for offenses as grave as drug trafficking and women trafficking, but instead are running for mayor or are running campaigns on behalf of Mr. Rama's group, whatever process is planned, it does not resemble elections formally, substantially, and definitely not constitutionally. So if there is an insistence of this group of people to proceed in the current conditions with a sham, a fake process of voting, this and the other steps that have been taken and are being taken are tantamount to coup d'etat, and the political opposition will call upon the people of Albania to do nothing less and nothing more than what civilized Western societies would do in similar conditions. Well, you are a European citizen. What would you do if in your country the Prime Minister illegally occupied the judiciary, occupied powers that do not belong, parliamentary powers that do not belong, killed the Constitutional Court and the Supreme Court, was caught stealing the elections with organized crime bosses, was exposed as such through official tapes of the anti-mafia prosecutors by international media, by the largest newspaper in Europe, Bild, ran some of these people that were exposed, that should have been in jail, as mayors, mobilized the power and the money of organized crime bosses to support them, and refused to obey a presidential decree that June 30 is not anymore an election day. So you have time to think about what the reaction of your people would be, and I have the time to profit from that to enrich my understanding and my recommendations to the Albanian people for the way we should react. Kur ministri u tërhoqi nga shkarkimi I presidentit Ilir Meta, ashtu siç në fakt ju e paralajmëruat pak ditë më parë. Anisa është fare e thjeshtë dhe e qartë, siç ju thash më përpara dhe siç po ju them dhe sot, e gjitha kjo është një teatr banal, është një telenovel që Edi Rama po e vendos para shqiptarëve për të hequr vëmendjen nga problemet që sapo parashtrova. Edi Rama është kapur në flagrancë duke bashkëpunuar me krimin organizuar për të vjedhur zgjedhjet e vitit 2017, është kapur dhe është ekspozuar para gjithë kancelarive perëndimore si një kryeminist ilegjitim, një qeveri ilegjitime, një parlament ilegjitim në kushte normale ballkanike, jo europiane, se europianët do të ishte në burg tani, në arrest. Do të ishte në arrest. Po të ishim në kushte europiane, ky kryeminist sot do të ishte në arrest. Por në kushte ballkanike, ky sot do të ishte një njeri I larguar nga detyra e kryeministrit për t'i hapur rrugë një zgjidhje politike. Pra, kjo është zezana cilës do të ikë Edi Rama. Kjo është gjendja e vendit. Kjo është kriza që ka shkaktuar pasojat për gjithë qytetarët. Dhe pikrisht për të ikur kësaj, dhe për të ikur kësaj përgjësie, dhe për të ikur fatit të pashmangshëm që pret çdo tiran të korruptuar, ka vendosur telenovelën President 30 qershor. Do të dështoj, siç po dështon pjesa e parë e telenovelës, do të dështoj dhe pjesa e dytë e telenovelës, Edi Rama do t'ja përgjegjësi për të gjitha ato për cilat tashmë është kapur dhe është ekspozuar, largimi ti është I panegocjushëm dhe është e vetmja rrugë politike për të zgjidhur krizën vend. Yıldız Mitro, Televizioni Klan. Zoti Basha ju tha që përpjekja e kryeministrit për të shkuar në zgjedhjen e 30 qershor në fakt ka një qëllim. Sipas jush, kjo bëhet
në mënyrë që kryeministri të negocioj për kokën e tij. Por nga ana tjetër kryeministri ju akuzon ju se mos pjesëmarrja në zgjedhje sipas tij bëhet pasi ju i drueni reformës në drejtësi. A flën në fakt lepurit të reforma në drejtësi? Dy gënjeshtrat e Ramës janë që kjo po bëhet për dëmtuar Shqipërinë dhe jo Ramën, dhe dyta se kjo po bëhet për të ndalur reformën në drejtësi. Sa për të parën, përgjigjen fatkeqe e kemi marrë tashmë prej orësh nga parlamenti holandez. Shqipërisë nuk i japë negociatat sepse nuk lufton krimin dhe nuk lufton korrupsionin. Kjo besoj është e qartë apo jo? Të holandezët e kanë zakon flasin drejt për drejt dhe me pak fjalë. Ju e dini, unë i njoh mirë. Ndërsa pjesa dytë është një gënjeshtër të paktën 2 vjeçare Edi Rama. Sa herë Edi Rama është kapur në skandale që do të detyronin çdo kryeministër të jetë dorëheqën. Ka thënë kjo bëhet për të penguar reformën drejtësi. U kap me skandalin e Xhibrakës, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap me Sajmir Tahirin, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap me Fatmir Xhafën dhe vllajën e tij trafikant droge, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap duke mbrojtur Rahman Rajën dhe duke kthyer gjithë shtetin kok poshtë për ta çuar në azil nën komisar Nuhun, të cilit ju vu kokan, ju vu pistoletën kok nga Rahman Raja dhe Tauland Balla me shok për të mos zbatuar ligjin, tha po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. U kap me aferën e Unazës, tha po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. U kap me Milot Baldrenin, po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. Kjo reforma në drejtësi ka një dhe vetëm një qëllim, që në të gjitha këto raste njerëzit përgjegjës të paktën të pyeteshin dhe pastaj të procedoheshin, të ngriheshin akuzat, të shkonin para gjyqtarëve, të shkonin para pahekurave. Pra, për këdo që ka dy fije mend për të menduar, jo thjesht për dëgjuar me gojen hapur si peshk, se çfarë ju thotë Edi Rama, kuptohet që i vetmi person i interesuar për të ndalur reformën drejtësi ose për ta kapur atë plotësisht, është i njëjti person që shkatroi gjykatën kushtetuese, është i njëjti person që shkatroi gjykatën e lartë, është i njëjti person që shkatroi prokurorinë e përgjithshme duke emëruar në kundërshtim me kushtetutën një prokurore të përgjithshme të përkohshme antikushtetuese që po mbush 2 vjet në detyrë, është i njëjti person që urdhëroi këtë prokurore të emëronte një tjetër prokurore e cila do të ishte në burg sepse është kapur në flagrancë duke marrë 50.000 euro për të liruar kriminal, për të mos thënë që duhet ishte pushuar kur ju grabit 2 herë posta e Durrësit dhe e vuri në krye të krimeve të rënda, pikrisht për të mbyllur 339-ën, për të mbyllur 184-ën, për të mbyllur dosjen e Xhibrakës, për të mbyllur apo kontrolluar hetimin ndaj Sajmir Tahirit, për të mbyllur apo kontrolluar hetimin ndaj Geron Xhafës. Ky është i vetmi njeri që nuk e do reformën drejtësi dhe emri i tij është Edi Avdylaj, ose Astrit Rama. Sepse të dy sot janë një, nuk janë veç e veç, janë një. Janë një, një kanë qenë gjithmonë. Zoti Basha, Marsi Qerma nga Shqiptar Televizion. Ju keni kërkuar largimin e kryeministrit Rama si kusht për të ulur në dialog, por sot, edhe sot kryeministri vërtetoi që nuk do të largojë dhe nuk ka ndërmend të ikë. Çfarë do të bëni ju për ta zgjidhur krizën politike? Dhe dyta, për aq kohë sa ju e konsideroni parlamentin ilegjitim, ashtu si kurse thatë edhe për gazetarin Al Jazeera-s për gjithë faktet që ju përmendët, a do t'i kërkoni dhe a i keni kërkuar presidentit shpërbërjen e tij? Unë nuk i kam kërkuar asgjë dhe nuk do t'i kërkoj asgjë presidentit të Republikës. Sepse unë nuk besoj se zgjidhja kësaj krize vjen përmes akteve të presidentit të Republikës. Edi Rama ka faktuar që nuk do t'ja di për kushtetutën, nuk do t'ja di për ligjin, nuk do t'ja di për gjykatat, nuk do t'ja di për drejtësinë, nuk do t'ja di as për miqtë ndërkombëtar. Kjo për një arsye të thjeshtë është njëri i kapur në krim. Dhe i kapur nga krimi. Është edhe i zhytur në krim dhe në korrupsion, është dhe i kapur nga krimi. Ndaj e vetmja forcë që mund të ndalë rënjën përfundimtare të kësaj shoqërie në tiranin e krimit, korrupsionit,
me në krye një ilegjitim si Edi Rama është forca e njerëzve bashkuar. Kështu ka ndodhur kudo ku shoqëritë e civilizuara janë përballur me sprova të tilla. Kështu po ndodh dhe këtu. Nga e ftesa ime ndaj çdo qytetari është heq çdo iluzion se do të ketë një zgjidhje Deus ex machina me dorën e Zotit. Natyrisht dorën e Zotit e duam, e urojmë, i lutemi dhe i shprejmë falënderimet tona. Por, si thot ajo thënia vjetër shqiptare, duhet dhe dora e çdo shqiptari të ndershëm, të cilët në këto 4 muaj kanë zgjuar vetdijen e shqiptarëve, kanë rikthyer kurajon qytetare dhe jam i bindur do të jenë forca e papërballueshme dhe e pandalshme e kësaj bande kriminale që po shkon drejt grushtit të shtetit. Everest, drejtë Radio Televizioni Ora. Zoti Basha, presidenti ka nisur konsultimet me partitë politike për një datë tjetër, pra një datë re për zgjedhjet. Çfarë do t'i parashtroj Partia Demokratike, presidenti, dhe a keni ju një datë për këtë? Dhe një pyetje dytë. Do të preferoja të përgjigjem kësaj pyetje kur të vijë moment, sepse besoj që sot kemi folur gjëra gjatë për çështje të aktualitetit dhe kur të vijë aktualiteti kësaj, do t'i përgjigjem, por një gjë po ju them që sot nuk është çështje date. Edhe një pyetje dytë. Zoti Basha, para disa ditësh, rreth një muaj më parë, Partia Demokratike ka parashtruar dhe ka publikuar një platformë të qartë për zgjedhjet lira të ndershme. Në kushtet kur situata politike është e tensionuar dhe ju thatë po shkojmë drejt një grushti shteti, a është e gatshme Partia Demokratike të lëvizë nga qëndrimi i saj në qoftë se kryeministri do ta pranojë këtë platformë, por pa dhënë ndërhiqje nga posti i tij? Problemi ka nisur me një njerëz që ka ngritur një sistem kriminal në vend. Ai që ka shkaktuar problemin nuk mund të jetë zgjidhja e problemit. Paketa pikrisht të synon, sepse vetëm largimi i tij nuk e zgjidh problemin, e ka ngritur. Ingranazhet e krimit funksionojnë. Dhe këto i mban bashkë Edi Rama. Tani, këti që ka ngritur makinerinë kriminale, që i ka sjellë kriminalitet në parlament, që i ka bërë Shqipërinë kanabistan, pastaj i ka kaluar tek heroina dhe kokaina, ju ka bërë shesh ndërtimi për pastrimin e parave të pista, ju ka dhënë koncesionet, ju ka dhënë taksat e shqiptarëve, ju ka dhënë tenderat, tani ti themi ne shiko, kemi këtë platformën ne, a nuk e ndalë ti këtë makinerinë që të prodhon ty qindra milion euro, që ti e pushtet pa vota, që të ka dhënë mundësinë të shkatrosh gjithë institucionet e shtetit, që të ka dhënë miliona euro për të lobuar, për ta bërë bardhën të zezë dhe të zezën të bardhë dhe për t'ia bërë trurin dhallë atyre që nuk e njohin Shqipërinë dhe flasin kodra pas brekut. Pse nuk e lekë makinerinë ti dhe na lënë të votojmë si njerëz, si europian dhe ne, se s'po kërkojmë më shumë. Ky është propozimi. E kuptoni sa qesh rakësht. Pa largimin e Edi Ramës, makineria do të vazhdojë të bëjë atë për cilën është ndërtuar, të vjedh shqiptarët, të dhunoj zgjedhjet dhe të mbaj Shqipërinë në fjalët e Departamentit Amerikan të Shtetit, bazë operacionale të rrjeteve kriminale nga Amerika e Veriut në Amerikën e Jugut, nga lindja mesme në Europë. Ikja e Edi Ramës është vetëm fillimi. Shkatrimi kësaj makinerie është garancia për zgjedhjet lira të ndershme dhe platforma jonë synon pikrisht këtë. Shkatrimin e kësaj makinerie dhe kjo vetë nuk mjafton, sepse në vend saj ne duam me gjithë shqiptarët e ndershëm të ngremë themelet e bashkëtesës demokratike sipas standardeve dhe vlerave europiane për cilat pa darasin të shprehem pak më sipër. Ambrosia Meta nga Fox News. Zoti Basha, ditën e protestës, më datë 8 qershor, ju keni tërhequr njerëzit nga parlamenti pas thirrjes së presidentit Ilir Meta. Ndërkohë nuk ka një datë tjetër për protestën e radhës së opozitës. Kjo pauzë dhe kjo klimë relaksuese është në funksion të një marrëveshje? Dhe pyetja e dytë, kryeministri Edi Rama në një nga Jo, nuk ka marrëveshje me Edi Ramën. Nuk do të ketë marrëveshje me Edi Ramën. Largimi i Edi Ramës është i panegocueshëm. Nuk ka pauzë. Nuk ka për të pasur pauzë. Protestat do të vazhdojnë. Kanë vazhduar dje në Lushnjë, po vazhdojnë sot, ndërkohë që ne jemi këtu në Librasht, dhe do të vazhdojnë në Tiranë më fuqishëm se kurrë më parë, sepse është detyra e qytetarëve të mbrojnë shtëpitë e tyre, të mbrojnë kushtetutën dhe rendin demokratik. Në pyetje e dytë, kryeministri Edi Rama në një nga takimet elektorale ditët e fundit u ka akuzuar se po bën një gjyqje publike pa pasur hetime, referuar çështjes së BID, ndërkohë që vetë jeni hetuar, po hetoheni në SBA për $1 milion, të cilat nuk dihet se nga erdhën, thot ai
A është vërtet që ka një hetim nga jush? Jo, nuk thot ai, nuk dihet nga erdhën. Thot kryeministri Dyran. Nuk thot nga, nuk dihet nga erdhën. Çoj deri në fund. Kështu është deklarata e kryeministrit. Unë referoj me kësaj deklarata. Ju akuzon për lidhje me financim rus, po ju referoj me kësaj deklarata. Po. Themi tamam gjë. Ai thot që Partia Demokratike merr lek nga rusët, thot ai. Këtë thot Rama. Tani ti ekzaminoj pak faktet. Thjesht fare. Cili është shteti më prorus në Ballkan? Mos më shkënjeni. Serbia, Republika e Serbisë. Cili është presidenti i Republikës Serbisë? Si e ka emrin? Aleksandar Vučić. I cili e konsideron Putinin vëllain e tij të madh. Cila është marrëdhënia midis Edi Ramës dhe Aleksandar Vučić? Është marrëdhënia që çoi deri në tentativën e çmendur për destabilizuar Ballkanin, për të ndryshuar kufit, për të coptuar Kosovën, vetëm e vetëm për të rrequr vëmendjen nga kriza politike që Edi Rama ka në Shqipëri dhe nga problemet që disa nga protagonistët e tjerë kanë në shoqëritë e tyre. Nëse ka një skenar rus për Shqipërinë, zbatuesi këtë skenari rus e ka emrin Edi Astrit Rama Avdylaj. Sepse nuk ka investim më të madh për destabilizuar Shqipërinë se sa ta shkrish shtetin në një me krimin. Të tjerat që ai thot dhe broçkullit në përmitingje janë broçkulla të shtrenjta, të paguar me paratë tuaja. 10 milion euro. 10 milion euro të Besos me shok, se përmenda kod Beson atë ditën. Po do dalin dhe këto. Dhe shpresoj që nuk do dalin thjesht në artikujt gazetave amerikane. Po shpresoj shumë që do të dalin në një komision hetimor të Kongresit Amerikan. Kajti po të njuzis të 4. Ju thatë, Zoti Basha, që nuk do të ketë marveshje me Edi Ramën, por nëse presidenti Republikës do të juftojë në një tres të përbashkët, do të uleni me Zotin Rama për gjetur një zgjidhje për krizën, duke qenë se nuk pa komunikim... Nuk ka asnjë ulje me Edi Ramën sa kohë që Edi Rama është kreu i qeverisë ilegjitime. Pas publikimit të përgjimeve të gazetës Bild, kryetari i Komisionit Ligjeve Zoti Ulsi Manja u shpreh se këto përgjime kanë dalë nga selia e Partisë Demokratike dhe janë dhënë gazetës gjermane. Ai ka disponuar Partia Demokratike këto përgjime Zoti Basha, duke qenë se Ulsi Manja është në konflikt interesi sepse duhet të ishte një nga pandehurit kryesor të dosjes 184 të shitblerjes së votave në Dibër. Po i ka Partia Demokratike këto përgjime duke qenë se i ka paralajmëruar. Unë të them ai prapa ekurave, ti më thua komento mbi çfarë thot ai. Mos më vënë këtë pozitë. Sigurisht jo. Partia Demokratike dhe unë jemi tronditur nga këto përgjime në të njëjtën mas si gjithë secili prej jush. Ju thatë në fjallën tuaj që 28 orë të fundit, shumicë Shqipërisë kanë kërkuar që të mbizotrojë arsye nga anë e kryeministrit për zgjidhjet lire të ndeshme. Por në fakt, nga qëndrimet ardhura nga Brukseli, referohen këtu zonjës Skoçi Jančić dhe kreut ose OSBE-s Lajçak, i kërkohet Shqipërisë që zgjedhjet të mbahen brenda fatave ligjore dhe kushtetuese. Cilët janë këta miq? Shqipëria ka shumë miq, disa janë pa informuar dhe po informohen, disa janë të informuar dhe po veprojnë, jo çdo kush zgjedh ta bëj këtë mënyrë mediatike. Rruga për të shmangur konfrontimin total dhe të pakthyeshëm midis bashkimit popullor dhe narkoshtetit, rruga e betejës finale për të mos lejuar narkoshtetin triumfoj mbi demokracinë përmes një grushti shteti, është e pandalshme. Faleminderit. Keni pyetje tjera? Po. Elis Memelli, Report Televizion. Zoti Basha, dhe pse ju keni deklaruar se opozita do të blokojë zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor, majoranca është duke zhvilluar takimet e saj elektorale. Keni një strategji ose një aksion se si do t'i blokoni zgjedhjet në 30 qershor? Jam këtu për të bërë sesionin e strategjisë opozitare, po t'jesh i sigurt që opozita, Partia Demokratike dhe qytetarët kanë forcën, kurajën dhe vendosmërinë për të mos lënë që Shqipëria të kalojë në kushtet e grushtit shtetit. Ka televizionit tema. Zoti Basha, më datë 23/10/2003, gjykata kushtetuese ka marrë një vendim, numër 38, e cila thot që dekretet e presidentit
Në këtë rast mund të shqetësoj. Nuk jam këtu për të folur për dekretet e presidentit, sapo ju thash që kjo është një telenovelë që luhet me qëllim që ta heqë vëmendjen nga situata e rëndë politike në vend. Kështu që për çdo pyetje që të keni për juristët, do t'ju vënë në dispozicion juristët e Partisë Demokratike. Zoti Basha, ju thatë që nuk do uleni me zotin Rama, po do shkoni tek presidenti për të konsultuar mbi konsultimet që i përbëm me të gjitha partitë politike? Nëse ftohem, patjetër që do të shkoj. Faleminderit.